U mbledh dyherë brenda ditës, por Këshilli Bashkiak i Shkodrës nuk arriti të miratonte projekt vendimin për miratimin e projektit të parë të programit buxhetor afatmesëm vendor për vitet 2018-2020 të Bashkisë Shkodër. Në mbledhjen e zhvilluar pas ditën e së martes, pas miratimit të dy pikave të para të rendit të ditës, mbledhja u ndal në pikën e tretë. Ktu kërkoi korumi nevojshëm për votim, pra gjysma e këshilltarëve e cila mungonte. Në lidhje me këtë, këshilltari republikan Gaspar Kokaj dha një propozim për ndryshimin në lidhje me ditën e thirrjes së mbledhjeve të Këshillit Bashkiak. Kam një ide ta shtroj këtu për propozim për ta futur në rend ditë mbledhjeve të ardhshme, ndryshimin në lidhje me ditën e thirrjes së mbledhjeve të Këshillit Bashkiak. Është e përcaktuar në rregullore, në varrëshkit besoj gjithëve, që data e fundit e muajit, domethënë është vetëm një ditë vetme që mund të jetë mbledhja e Këshillit Bashkiak. Unë them që ta ndryshojmë e ta lëmë paktën, po them unë, të paktën dhe ditën e fundit bëhet mbledhja e Këshillit Bashkiak. Jo të jetë e precizë një ditë ose dy ditë, sepse këto një ditë ose dy ditë mund të jenë shumë problem për gjithë ose për një pjesë të konsiderueshme të anëtarëve të Këshillit. Nga ana tjetër, këshilltarët Ali Tulaj dhe Fatlum Murja diskutuan për problematikat e Bashkisë Shkodër. Jeni të shku në drejtim të kundërt për investimin në zonat që e kanë kthimin e investimit shumë të shpejtë. Sa për dijeni, një rrugë është domosdoshme, po kthimi i investimit rruga ka 25-30 vjet, kurse bujqësia, tregjet e kanë mrenda vite ose mrenda 2 vitesh investim. Pa çka se, edhe në këtë sektor, ka një mungesë investimit në rrvite, dhe afekton minimumi 45.000 banorë të zonës në Shkodër, të cilët janë demotivu për me mjëllë tokën. Shumë për ditë, ato policë bashkijak që dojnë i diheqin e të nërë nëllë, dhe në 2012, ata të zonë qërshit në dojnë prapë. Pra, kur të hekish, du të një avoj një tërgë, du të me pas për para të vendosën tërgën ku të shesin. Sepse ato dojnë me shqit problemet që i kanë punu me djerës dhe qytetarë dojnë me i blejnë. Po, kur të i blejnë, dojnë me i blejnë në një tërgë të sakt dhe sigurët. Ku janë projektu të rejqet që të nërtojnë e bashkinë e Shkodrës? Kështë dash me ditë? Në 2 mbledhje të zhvilluara ra në sy mungesa kryebashkiakës Voltana Ademi, ndërkohë bëhet e ditur se mbledhja rradhës pritet të zhvillohet me datën 3 gusht, ku do të merren në shqyrtim 3 pikat e mbetura të rendit të ditës, duke shpresuar që të marrë pjesë më shumë se gjysma e këshilltarëve.